Në një prej fshatrave më të mëdhenjë të bashkisë Maliq në Podgorie, ka nisur puna për sistemimin e disa rrugëve të brendshme në tre lagje. Ndërhyrjet po kryhen në lagjen e Çoçkollarëve, Goroveçëve dhe Durollarëve dhe puna konsistoi në shtrimin e rrjetit të kanalizimeve të ujrave të larta, sistemimin dhe më pas për të vijuar me shtrimin me asfalt të këtyre rrugëve. Për banorët, këto rrugë deri më tani kanë qenë problem, pasi amortizimi i tyre bënte që kalimi të kryej me vështirësi. Kjo ka qenë mizerie fare, e ngushtë, ta themi. Çfarë probleme kishte? Ka qenë me gropa, me baltë, si? Me baltë, me gurë, ja me gurë, kryqe, kryqe rruga. Në ardhi lumi që lartë, edhe më na u bë togu ati, të që do vi vetë mujë, svi në atë gura, dhe ujë do iki. Jini të knashur me këto punime? Me këto jemi të tash jemi në regullë. Kemi një problem, rrugë kështë problem të ashtu. Qëfar problem kështë rruga? Qëfar ju shetë? Ishte me balë të gjërë këtu, sot, shyqyr zotit. Kalonit, kur ishte në gjëndit keqe, si vepronit? Me qizma. Tashi s'kemi gjithi me tashi qizma të këshim sot e tutje, jemi shumë të dukë të shumë të knaqo. Kryetari i fshatit Mersin Çoçka thot se kjo ishte një kërkesë e banorve për të cilën janë të gëzuar që po merr zgjidhje. Këtu ku jemi në lagjen e Goroveçëve janë mbi 200 metra. Prandaj kemi edhe në lagjen La, kemi ande 200 metro, kemi edhe 200 metro në Durollart, i themi në lagjen La. Parashikohet që të bëhen këto. Edhe më herët në fshatin Podgorie janë bërë ndërhyrje për sistemimin e rrugëve të amortizuara me kalimin e kohës në brendësi të fshatit, ndërsa punimet që po kryen aktualisht janë parashikuar që të mbyllen brenda 3 muajve. Në fshatin Podgorie jetojnë rreth 4500 banorë.